Kryeministri i vendit Sali Berisha ja faturon opozitës përgjegjësinë për dështimin në marrjen e statusit të vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Sipas kryeministrit, opozita duke bllokuar disa ligje që kërkojnë shumicë cilësuar, arriti të bllokojë qëllimisht reformat e kërkuara, duke plotësuar dëshirën e kreut të saj Edi Rama. Kryetari i Partisë Socialiste, i cili zgjodhi kohën dhe momentin për të vërsulur egërsisht dhe njëherë në traditën e tij më primitive të një trashëgimie të papajtueshme me integrimin. Javën që shqyrtoi ecuria e reformave për të shpallë bllokimin, shpalli bllokim në reformë zgjedhore në një kohë që nuk kishte vendosur në tavolinë qoftë një amendament të vetëm, shpalli bllokim në reformës parlamentare të rregullores parlamentit në një kohë që kishte paraqitur të gjitha kërkesat që kishte rrëzuar vetë në marrëveshjen e firmosur me parlament. Kryeministri garantoi angazhimin e qeverisë së tij për të përmbushur ato detyrime që i kërkohen majorancës në procesin e integrimit. Ne do vazhdojmë pa ndërprerje reformat në gjitha fushat, ku Edi Rama nuk mund të bllokojë. Nuk bllokon dot procesin e transparencës. Mund të bllokojë heqjen e imunitetit. Ndonëse duhet të informoj shqiptarët se marrëveshja për heqjen e imuniteteve në Shqipëri është firmosur nga qeveria socialiste në vitin 2004. Dy reformat kryesore, ajo zgjedhore dhe parlamentare, janë bllokuar dhe palët kanë nisur hedhin e akuzave të ndërsillta, duke akuzuar njëra tjetrën. Pas ditën e së martës u konfirmua nga zoti Stefan Fylle ajo që pritej, se Shqipërisë nuk do t'i jepet statusi i vendit kandidat përsa kohë nuk ka realizuar reformat.